فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما، أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجور الأوحال وصعد في السماء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، أما بعد. فلندريمت تونة تكون vetëm kryus për gjithësis, pa që është pëtimi dhe salavatet që shoshim bimët e dashën tonë, Muhammedin Alehi Selam, bi familjen e ti, bi shokët e ti, dhe bi gjithë ata të cilët e ndjekin në rrugën e ti, deri në ditën e gjykimit. Vëllezër musliman, s'pari lusim Allahun Xhelaluhu që ne këtë pranuar, këtë ibadet të mëdhë, si që është agjerimi, si dhe ibadet e tjera cilat në kanë shoshuar neve gjatë këti muaj të mëdhë, pra muaj të Ramazanit. Njerëjot nuk i dihet, a fillimi është hajr apo fundi. Prandaj edhe ky muaj i madh, lusim Allahun Xhelaluhu që na kap hajri i fillimit të tij dhe i fundit të tij. Kur i ky muaj, me njerë e pinë pishman, a si kur kisha bo që shtu ma shumë, kisha bo kështu ma shumë. E vren njerë në vetën e ti se këti muaj i ka hynë hakë. Për shumë sene, ku sa shpet shkaj, dhe pas di, për natë kisha shku të raviti kisha falë, për natë. Ku sa shpet shkaj, dhe pas dit, gjithë natën kisha falë. Kështu është në sami, për ti këpër ti ikin gjallët, i bje për njerë pishmën, sikur, sikur, sikur. Për lusëm Allah në Xhelaluhu ato që i kemi bëhë, kjetë të përmushme të kaj. Për temë sëtë, këtë ditë të madhe të Bajramit, kemi zgjedhur me këtë titull, me thonë shkaqet, apo pengesat që shumë njerëz i bëjnë që ata mos vinë xhami. Kur themi mos vinë xhami, e kemi fjallën mos vinë rrugën Allah Xhelaluhu. Mos kthehen ka rruga Allahu Xhelaluhu. Shkaqe dhe pengesa, se ne janë të shumta edhe të ndryshme. Por ne kemi zgjedhur disa prej tyre. Për së më të rëndësishme, për parë, ata të cilët i gjen një arsye vetës, e që absolutisht nuk kanë arsye, për të shohin domethënë pikat në vim. Pra që shohin vetës arsye pse mos të vim. Si pikë e parë, plot kemi. Njerëz të cilët janë para se dalin prej kësaj bote, edhe pse askush nuk e di se kur e ka momentin kur largohet. Po e kem fjallën pra mosh, apo atë gjenerat që ka përcu 60-tët. Apo edhe 50-tët. Shumë për tyre të gjojmë duke thonë, valla, në kaloj treni mu, 60 vjetë, kur në gjami, që ta është mja njësë, pak është mesele. Jo më këshyri njerëzit, jo më thojnë ku e konë deri tje, që ka ki bo deri tje. Shëtoni gjëra cilat njerë t'ja qënë gjithë më në mendin e ti. Mëndej sa të zeza konë bo 60 vjetë, ku ka për mu pështim, kam ja majtë. Arsyje këtë që e bënë të të njerëzë,
först styr, så att jag måste ifrån deras jamis. Måste ifrån rubas, så Allah har jalla shan. Den är populär sen i fjärde mamir, vån se sa, kor. Kor se att Allah har jalla shan och dyrt, ett klimit, för att uppsluta här i en gittmån tapare. Bra shtim dyra stället, cila nga ka treguar pejgamberi alayhi salatu wassalam kur t'lind pra djelin nga perëndimi, ajo mbyllet. Si dhe kur njerëzit i vjen shpirti në fyt, si puna e Firaunit. Ranoj, tha tash për besoj, tha ato që kanë besuar ben Israelit. Pa jo është vonë. Pse? Se në momentet kur njerëzit bëhet prej kësaj dynjaje, ato momente, këtë vërtet atë ishe. Ato me loqe që ka, nuk i ka besuar dheri adit, adit ishe. Ato me loqe që i ka njëruar dheri adit, dhe s'ka besuar që dhe takohet me to, anë po ishe. E ato momente kër njëri ishe atë madhnit Allah e Gjellëshanu, a dyshim që unohet t'i kthejet rrugës Allah e Gjellëshanu, për është vonë. Por shantat i ka njëri, dheri në momentin kur, ai pra ka frimën e ti në trupin e ti. Allahu Gjellëshanuhu, sa të që njëri ju, nuk ka qenë rrugën e ti, në rrugën e Allahu Gjellëshanuhu. E shofim se, ai për e thret. Edhe nësër është vonë, që është dhe 70 jetë. Kër lezëm e jetët kuranurë, absolutisht, nësë një nuk e gjemë se Allah e Gjellëshanu në drejtohet duke në thonë, o jo tri, këthenu, kërse ju pleshtë, Zotë jo përshanë. Ma të ki, jo, jo. Fe firru ilë Allah. Fe firru ilë Allah. Gjithle, ikni ka Allah. Edhe është interesant një shprejnë kjo e Kur'anit, se neve kur frigomi prej diçkafit, ikim prej saj. E nuk ikim nga jo. Pra nuk shkojmë ka jo, po ikim. Allah Gjellëshanu mu, po kërkom për e njëve, fëtë të pëllah, frigoni Allah Gjellëshanu. Ta është njën që i frigosh, a shkon drejt ti, apo ik prej ti. Logike, nëse i frigosh, ti tundësh dikur, ikish prej tina. Po jo, të Allah Gjellëshanu mu është ndryshe. Kër njëri i frigot Allah Gjellëshanu mu, shkon ka Allah Gjellëshanu. Fe firru ilë Allah, ikni nga Allah, drejt Allah të shkani, e jo prej Allah t'i. Më ndër e jetët kuranove të shumë për cilat Allah Gjellëshanuhu, në thëtë, e lem ja'lemu enë Allahe, hua jadlenu të tëvbët e anë ibadit. A nuk e din ata, se Allah Gjellëshanuhu, pikrish të aje është, që janë falë, robit të vetë, robit të vetë. Pejgamberi alayhi salatu wassalam në hadithe të shumta na tregon se sa do të jenë të mbyllja gjunaet e robit kur ai kthehet te Allahu xhaleshanuhu me pendim sinqer edhe ato gjunave nëse i ka pas sa kodra të mbyllja Allahu xhaleshanuhu ja shndron në sevape. Dhe Allahu xhaleshanuhu gëzohet për robin e tij kur kthehet më shumë se sa robi që mund të gëzohet diçka për veten e tij. Pejgamberi alayhi salatu wassalam po tregon se një njeri në shkretir ishte marrë rrugë. Dhe me kafshën e vet, me devën e vet që ka pas, në devë aty ushqimi dhe ujë, gjithashka pas nevoj për udhëtim, ulet me një perme, një hije të pushën, kur zgjohet prej gjumit e shese, ajo devë kishte ikë me pejt ushqimin e saj, e tina. Në djathë, në të majtë, andej, këndej e kërkon, nuk mundet. Dorëzohet dhe kthehet në hijen e saj pemës edhe po e prej vdekje. Po e prej vdekje. Në moment e zequmi ato, të kurqohet i kur, e shesh që kafsha e ti, është këthy. Prej gëzimit madhë, që për e shesh kafshën, po thëtë, o zëtë, unë jëmë, zotë ytë, ti e kri se jëmë. Gabojnë shprejhëri, i gëzimit marë. Nëse të thëtë, ti e zotin, unë krijesa jote, e pa të kundër tërë.
thotë pejgamberi alayhi salatu wasalam fund të këtij hadithi, wallahi Allahu xhalla shanuhu është më i gëzuar për robën e tij se sa ai për atë kafshë e tij. Mandej, për sifatet e Allahu xhalla shanuhu, ai është arhamur rahim. I mëshirshmi, mëshirshmi. A thua sa? Sepse neve, para gjykimeve tona, ndaj të Allahu xhalla shanuhu, i kemi të gabume. I kemi të gabume. Sepse ne akoma vetit e Allahu xhalla shanuhu nuk ja dim si duhet. Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, pasi që i kishte parë një grua, në një betejë, në një luftë, duke kërkuar fëmijën e saj, që i kishte humbur, po kërkon me ato, këto dhe po e qetë. Po e nëra e grua fëmijë, po e puth, po e jep gjime hangër, po e shtrëngon, po e puth. Edhe po i thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, apo e shifti këtë grua? Thot, a ndodh që kjo ta e gjumë fëmijën e saj në zjarë? Po i thoi në kur. Thot, vallahi, Allah e gjelë shanë mu, është më i mëshirshëm për robin e ti sa kjo nëmë për fëmijën e vetë. Ka që është Allah gjithë në shanë në mëshirëshëm për neve? Ne si jetë mëshirëshëm për vetën tonë. Për gjitha ato që i bojmë. Edhe që dhe prapë pasi që i bojmë, prapë të thojmë, në është Allah gjithë në shanë në mësë në farë. A na të shërëm shirën Allah gjithë në shanë. E rastet e ndryshme të cilat të regojnë për mëshirën e Allah gjithë në shanë në mësë. Se a i pranën pra pendimin, e pranën këthimin e robin, kura i kthejet e, të Allah gjelë në shanku. Gjeja e dytë, apo shkaki i dytë, kërkesa e dytë, që e bën njëri mos t'i afrohet gjamis, është edhe angazhimi i tepërt i ti me çështjet e furnizimit apo të riskut. I ndoj plot, vallaj kriz, katastrofë, po duhet me punu, me angazhu, a përmëshe unë jam vetë, fmit kanë nevoj, me hangër, me pi, më vesh, ku shi këshyra ta? Këllaj, ti hoxë ki që aty në gjami edhe, a, ti i krysh obligimet, na që shpi krymje? Kanë haru, se Allahu xhalla në shanë në kërë i ka pru obligimet, njërë të ka pru, sa mund me bajtë. Nuk e me ngarkuar Allah xhalla në shanu njëri bi ato që ka s'mund me bajtë. Je krije se Allah xhalla në shanu. Kur t'ka kriju, e dhja e peshën tënde, sa mund bashti. Prandaj, ato që ka njëri mundohet të arsujetan, jenë gjëra të cilat, i vërtëton nesër për Allah xhalla në shanu. Për atër është thonë. I qëtë arsyjet, jëmë konë zonë, jëmë konë vetë, s'ku mujtë. Por, kur t'je logaritë Allah xhalla në shanuhu, kohën që ka pasë, e punë që ka bëllë, delë se aje, jo 5 vakte, për dhe 20 vakte me pasë obligu Allah xhalla në shanuhu, ishë mujtë një kërë. Edhe po harën njërë ju, se njësën që Allah xhalla në shanuhu e ka caktu, ato së një mërë kushë. Një gjënë që, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, kur Allah xhalla shanuhu e krijon njeriun në barkun e nanës, ja shkruan katër gjëra. Një prej tyre është risku. Për çka po frikohesh për një diçka që ka këtë shkrumë? Për çfarë? E të shohim më poshtë se sa do të angazhohet njeriu, nuk ka më marr, vetëm sa thosh ai ka shkruar Allah xhalla shanuhu. Mytu. Puno, ditë e natë, kemi marë vetëm ato që Allah xhalla shanuhu ta ka shkruar. Përndaj, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, më erdhi Xhibrili alayhi salam, më frymëzoi dhe më tha se asnjë njeri nuk ka me vdek pa e plotësuar riskin e tij. Pra, nuk kërkohet prej neve ndonjë angazhim ku me ditë sa, sa që me thonë në së pëmuj më kryo obligimet. Po kërkohet prej neve atë që ka e kërkojmë, si së të tregonë më poshtë për aditi për i gamberit a.s. ku thëtë, fëtëtë Allahe wa eqminu fi talebi. Kini
fridë Allahun xhalla shanuhu, edhe lypne atrisht me Allah. Edhe lypne atrisht me Allah, me Allah. Mande Allahun xhalla shanuhu, para tregon edhe mos mirti. Ma uridu minhum min rizqin. Nuk po duhet për tyre furnizim. Wa ma uridu an yut'imun. Dhe nuk po duhet që ata pushim. Inna Allah huwa ar-razzaqul metin. Se Allah xhalla shanuhu, ai është furnizues. Pra çka kërkohet për njerit, wa ma khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun. E gjithë të njerëzit që janë krijuar vetëm të më adhurojnë. Pra ky është roli, kjo është detyra e njeriut në këtë botë që sipërfaqet tokës. Ta adhurojmë Allahun xhalla shanuhu. Dhe ajo që Allahu xhalla shanuhu ta ka shkruar sqeçare pa e marrë. Dhe asha ta ka caktua Allahu xhalla shanuhu për ty, s'u ta merr askush. Sa do që njeri lodhët, sa do që njeri angazhohet, ki me marrë atë shka, Allahu xhalla shanuhu ta ka prejtë. Shoftë për pejgamberit alayhi salatu wassalam, gjenerata parë, i kuptuan ajetët, mësimet Allahu xhalla shanuhu dhe mësimet e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Andaj ishin ymbetin, apo gjenerata, brezi më i artë, brezi më i zgjedhur do njëherë si për faqen e tokës. Shikojmë disa prej tyre. Ebu Bekri radiallahu anhu. Ne përshumë për më thullajt pejgamberit alayhi salatu wassalam, i cili nuk kundave për pejgamberit alayhi salatu wassalam dhe në vdekjen e ti. Gjithë e dim se sa gjumirë të u konë. Gjithë e dim se sa gjumirë të u konë. E da tërë pasurin. Për më e madhja që ishte veqëm e të lëkin, e kishte bindje të fort në Allahu xhalla shanuhu, se ai nuk e le, krejt mi dhonën. Nuk e le ai pa e furnizu, nuk e le ato pa rizk. E kur e pyesin ato, dhe Abu Bekër, shka i lave familjes? I thaj e dash Allahu xhalla shanuhu dhe pejgamberi nga njësë. Sa drejt e kuptum së halët. Sepse aje cili kujdeset për ta furnizu neve, aje të nuk e zë gjumbi. Aje nuk kotët, aje nuk harën, apo frigomi na se, kur jesi pa zxan, në harën aje që është lartë? Jo, jo. Pra kështu ishte aje presë, ta shofim tash një grua, si nësi kishte ndodhur që buri sa e kishte shku në gjihad, kishte shku në gjihad. Edhe pasi që ishte njësër, bëj vijin. Si që dajë njëzë, sa pa për ty në të mije që të forcojnë, japin për krajeve me një qka që atë ka ndodhë, ka dhe tjilë që të ashtojnë një gajle dhe mazi, një mërzinë se e ki. E ka nërë që këtë grupi fundit. Edhe për i thojnë, ku ki me barë me hongër, me bi, me vesh, a për ti zxatë, ku me ditë, a këthejet gjallë, a s'këthejet. Që këtë ashtë bingje në saj? Po i thotë preja saj dite, që jo martu me burin tim, gjithmon e kam ditë hargjus, dhe kur se kum ditë furnizus. Nëse shkon hargjusi, mbetet furnizusi. Ne jemi hargjus. Aj që furnizan është Allah xhalla shanuhu. Dhe shikon e atë bindjen e riskut edhe të marrin mandej neve ato punë, ato i badete cilat i kemi edhe arsvetohemi se Allah së përfali namazin se apërshet ato angazhime gjithë ato punë që po i bëjmë. Mandej, pejgamberi alayhi salatu wassalam këtë ymet e të konte në këtë frym si shtregon Abdullah ibn Abbas radiallahu anhu se një ditë thëtë isha me pejgamberin alayhi salatu wassalam, prapa pejgamberit alayhi salatu wassalam. Dhe më tha këtë fjalë, ja ulan, inni uallimuke kelimat. O t'ja lësh, unë do t'i mësoj ty disa fjalë. E këto fjalë cilat, pejgamberi alayhi salatu wassalam ja ka mësua atina, vlejnë për gjithë ymbetin, deri ditë gjykimit. Vlejnë për ne, t'ja trashëgojmë, t'ja ulan tjerëve. Po, mjerisht. Mjerisht, nuk
ta bëjmë artist. Mundojmë një fëmijë që ta bëjmë aktor. Ta bëjmë yll. Edhe kur e shet yll baba në televizor do mu shashtajs për atë yll të vetin. A yll? Nuk jenë ata yll që i shojnë për estrada ndryshme që përna thëjnë njëve. Absolutisht jo. Absolutisht jo. Se yje, shumë pak prej neve kuptojmë këtë fjallë, se yje. Për para, rrupt, nuk kanë uftue, nuk kanë pas shenja. Shenjët edhe për kanë qenë yjet. Me ato jenë orientu. Për ato njerëzë dhe ju thëjnë yje, sepse njerëzit shkojnë mas tyne. E të shirojnë bonë si ta. Një yllë. Për me qenë një yllë i vërtit, me një të mësime të pejgamberit të alihi sallatu wassalam. O djalosh, sepse Ibn Abbas e radiallahu anhu ishte një djalëri. Ahfidhillah yahfaz. Ruaj Allahu xhalla shanuhu, ai të ruan ty. Na me ruajt Allahu xhalla shanuhu. Kriusin ton? Jo, nuk po kërkon Allahu xhalla shanuhu ti bosh truproje. Ruje me obligimet që ti ka përcaktuar Allahu xhalla shanuhu. Ti kryesh ato. Dhe me haramës ti ka ndaluar, ti largosh. Kjo është ka kërkon Allahu xhalla shanuhu. E Allahu xhalla shanuhu të rumbrej zjarrit të xhenemit. Ruje Allahu xhalla shanuhu gjithmonë do ta gjesh përpara. Pra mbaj obligimet të Allahu xhalla shanuhu, gjithmonë do ta kesh Allahu xhalla shanuhu që do të prij. Idha sa'alta fas'alillah. Kur të kërkon diçka, kini hallë, kini dërë, kërko prej Allahu xhalla shanuhu. E jo ti drejtohesh njerëzve, e jo të pështetës njerëz, e kemi fjallën për të qalë, e ku për të tekën. Pra nëse ngushtohesh, kërkon diçka, ki nevojë diçka, drejtoj Allahu xhalla shanuhu. E jo atë qalët, ashtë pa tjetër të tekët. E të na, mas shumë të kur pjesin ngusht, këtë gjymë të tyrmës. Mullë se e ndijoja ka pështuaj në vetë. Këtë i nga ka pështuaj? Në ka kalëzun në e kur se e ka pështuaj. E në shkurim të e ndija se po ka i madhë, po ka e ndijaj. Pas ta vorën e kanë bonë, që ne i dim, e ju thëjnë e ndija, kanë dhejnë me laki, në gratit. Ajë më të një mund të shkatë e Allah Gjellë Shanuhu? Po ajo është halë të vetën. Ajë në tjerë që vrapë, se në të vetë ashe ka bo këtë botë. Po shka bënë shko një drejtohet ati? Lypë të shka prej ti. Shka më të dhonë ajë, pa i për vetën, du të me dhonë gjellohet ati. E le ty më të zerë për të shka fitë shka je. Po i dhe stanë të feste në bilda. Dhe kër lypë në dim, lypë vetë për Allah Gjellë Shanuhu. Por pa e shka du të dalim neve këtë risko të furnizimi. Pra ndaj po shkojmë pjesën e. Aty ku neve përna intereson këj hadithi për i nga veri tali së racion këj tim. Aje është që po i thotë për i nga veri Alehi Sëratu Vësëram, dije se nëse e gjithë ymeti, e gjithë njërzimi, të bohën për më të bohën tëmë diçka, kur su nevojnë atëmë, pa ta shkujtë Allah më gjithë veshanë. Për kjo është, nëse në lidhën krejtë më ta morë riskin, nëse Allah gjithë në shanë më se ka caktu, kur së në pojnë. Nëse në lidhën krejtë, dojnë më të mytë, nëse Allah gjithë në shanë më se ka shkru, ki me pështu. Për dhe vana tjetër, nëse në gjithë mjëmeti, gjithë njërzimi më lidhën, për më ta bojnë një të mirë, që Allah gjithë në shanë më se ka shkrujt në, kur së në ta bojnë ata. Nuk është në shkrumbe. Andaj e besim që ka qenë të të parë tonë, të pleqët, me të vërtet ka qenë i mbjellur fort të ta. I besim që me të vërtet ka pas rajt të ta. Që ka fillu të humët. Të rralda që i të gjemi dhe tri duke thonën se që të ka shkujtë Allah Gjellë Shanuhu. Jo. Hupi këj fjallur, për shkas hupi besimi. Prandaj, ka dhe gjërat të tjera cilat neve duhet të flasim
Porque me edhe pika tjera ma nësë matë rëndësishme cila duhet t'i tregojmë. Pa ajo që është kryesorja, se njeri është në dynjo i pangopur. I pangopur. I pangishëm. Dhe në gjithë dynjo në pas për vete. Andaj pejgamberi alayhi salatu vesselam thoth nëse i biri Ademit, pra njeri, i ka dy lugina me pasuri e lyp tretën. E lyp tretën. Ma në i thëtë pegamere në sratë më sënë në fund të hadithi, vëla jem le u gjofe ibni Adem i letë të rapë. Dhe grykën që i thëmë njëve, e njëri nuk jam mush, nuk jam gotë, vetëm se dhe jo. Këtë raktarë dhe i për mi, edhe mua shaj se një një të mamë. E një djetarë ka thonë, më ja thonë njërit gjysën e botës, qësaj dy njojën që e kemë njëve. Me njerë pytë kuna është ajo qetër, e ka me cynë dhe ajo. I pa ngishëm. I pa ndaj edhe i shofim ashtë e për të angazhu, duke haruar edhe shumë gjëra dhe më thonë tjera, si që një badetë cila duhet i kryje jetën e vetër. Përveç asaj, ne shofim se ata harojnë edhe vetën, e mytë vetën në gratë i masë kësaj të njëje, kur ta shojë shpunë sen s'ka nërë. Shkoj vetë, pa kur zhe iqë. E kreqë ka i lypet ati atje në punë të njëqe, kam ju kë Gjëja tretë, e këtu kemi më shumë punë tash, është posti. Pra gjëja tretë që e pëmbën njërim të hynë rrugën Allah Gjeldeshanu, t'i këtheje gjanijës, është posti dhe tyra. Mashallah, para se me hinë politikë, super, po të vikën gjami, farke gjumot në me, si hinë politikë, paqë. Si ju bo drejtër, rrallë dhe shurisht në gjami, edhe hiqë. Pra posti është ajo që e kalon. E mas shumë ti, politikanët tonë. Jënë këllë të inu, tash nuk inuj. Nështë ta ka falë që mund dikur, tash nuk e falë. E qka e në ta arsyët e tyne? Si di qëti të gjonan diplomatike, politike, vjena i Amerikani, Anglezi, diplomati, duhet me to me vi, qështë me bije, në Ramazan. Sa e s'pa Ramazan, e ti duhet me respektu ato. E ti vetin? E sa janë t'il, pjatë. Po ma kje që ashtë? Jo që i ka pëngue, për me hynë gjamia. Po jënë bëha dhe armiqë. Sepse si pas tyre, kur t'hypish në kari, se në pa që ka duhet bësh, duhet me luftu feje. Se i kam sun t'i kusha ta ashtu, i nuk e kam për vetit. Se dhe sa ta nuk të shpejem, ty gratat të rritën. Hinsh në hatër të hujve, bonsh maj dashën të ta. Hinsh ma lërë, e pa të dje, në parlamentin, tonë të Kosovës. 100% aty në parlament musliman, Më s'ka thonë se një njëmë do për të kejtë është që së është musliman. Po më burën, mas i pëtari për më njëtës që, një njëmë i për tyre për thotë, kjo është një moment historik. Që su votumë si besi. Për thotë, është moment historik. Dhe i ka shkatruhe pozita. Dhe i ka shkatru pozita. Va ka ngyllë sytë. Dhe nuk shojnë ka e vërtjeta atë qamë, së në tishtë. E mas mirë ti e po atë vetë djenë, në parlament se që ka bërë, që pa kundër shtimi përnin. Njërë i thëjke, na së dërëm këtu me pas fereqe. Po, na dojmë me pas shpi publika, shpi publike. Dhe të në prizemë, këto e ti policia mas mirë ti, janë 60 vende që ndalohet policisë të hynë aty. Policisë, policia e ti këtonë. 60 vende, ata përthojnë 200-ta, jo 200-ta, atërën vende që i zhvillojnë të aktivitetet pista. Edhe kërkush nuk e ndi i zonën aty, se kjo është emancipim, sepse me këto shpit publika, nashtë publike, në shkëmsh, në Evropë shkëm. Sepse Evropa nuk në pragnon njëve vetëm se, kur të gjeneromi, prishimi, shkojmë të tjenë. Dhe tjetra është,
att hesit till kyrkan. Chaque ni même sou yuate. Ha? Chaque ni sou na? Det är musliman. Att ni sou na är fjärran Allah och Jalla Shanu. Att ni na är na i hos någon där. Chato, skär en koran. Fen ton kan ni sou na. Skär en mor, chan ni sou na. Adhuraj Allah och Jalla Shanu. Pra besa jati, adhuraj atan që shdurët me adhuru. Nite pejgamberit a.s. si pejgamber të fundit të nguar fundit, mos rre, mos vje, mos vraj, mos shaj, respekto, ndero. Po mirë, nëse që të gjëra një shko, qëra me mërë në leve? A i mresh, ata tri, apo i prish? Po jo, ata e në të gjujt diku tjetër. Ata kërkojnë viktima. Ata lypin viktima. Sepse, po e nisim, e bom testin komptar të fundit, 40% e po kalojnë. Edhe shumë zonsa që kanë dhinjë aty, në të farë testin komptar, që tu, a e pëllon s'ka, qëta e pëllon, mirë. Ku po ka kalojnë? Një pun një ljubja, që kja është, që kja sashtë, që kja është, që kja sashtë. Nuk e ka pëllinje, se da tonë. Edhe 40% që, ata dojnë ignorantë, për folim kështu, ata dojnë të bëjë edukatë, ignorantë që me politikë bëjë shkatojnë, mos këtë të meqëm, dhe bëjë edukatë t'i shfrynë epshet e tyre atë jepu, kërkojnë ata. Sepse ata nuk dojnë një djarë të ndeshëm, nuk e dojnë një vajzë të ndeshme që të bëjë të nesër, që s'mund të bëjë ata jetë viktimë. Ata kërkojnë viktima që ti ngopin epshet e tyre atje. Sepse një vajzë e dukume, nuk ju dhe natyre e zhveshur e lyme e nxyme që shkanë qef ata. Sepse një vajzë e dukume, nuk mund bëndë viktime tyre që kanë qef ata shumë të kena shto. Andaj këshyri pushimet e tyre, këshyri në vizet e tyre kur dalin për jashta, a e mërë dhe njoni për tyre grune vetë. Pse me marë? Sa ma shumë viktima, kështu lypin ata, kështu përkërkojnë. E na, si popull, qohëmi prapë, ja japim votat atyre. Bine, bine dhe mytemi për ta. Për ku për mytësh? Për që ato që s'pë të adonë fenë? Për që ato që më të shakë fenë, për të luftonë? Jo është ti, si dishtë, smarë është veshë politikë ti. Se politika në ryshë, senë të fellin aty, fellë shumë jenë. Qëka e në senë të fellë? A ka ma fellë se ka që këtë din që i ka rrujë të i natë, për mi 500 vjetë? A ka ma fellë? Sa i kanë ata, mësë i kanë 600 vjetë ata që e ma fellë të? Që për di kanë gjonat? Së po kërkuj ma së gjonë, vetëm se tonën. Vetëm se tonën. Po të ikush, është gatu. Në për furat, pëjdim neve, qëfar fura, një grupë politikanë shkoj për trajnim, filan vendin, një grupë politikanë shkoj këne, njëmi shkoj anë ne, filan gjykosat shkun këne, intelektuat shkun në ne, ka po shkojnë ata? Ha? Ata shkojnë mu pas, mja u pas të trurin atyre, mja u pas të trurin, andaj ku po këthejem këtu, këthejem në qëtër shka, imi tu i pa. E kjo është produkt, prodhim, e ati sistemi që ke 40 vjetë që e borit vetën, dhe ata është rezultatet e ti, po shifën. Edhepse komunizmi shkoj, po folim komunizmi shkoj, komunistat akoma kanë betë të këni. Vetëm në gjyre që e kanë drukë, pi komunist, u ka bëtë demokrat, demokracia ti. E së këshyrim neve, në komunizëm, një produkt që ditëshëm. Hiqë ma lërë këse tjetë. Kjo është ma dhe i në komunizëm. Që sa i thujë. Se shka ka prodhume. E në bënë e mirë të më thonë, se shka ka ndodhë, hiqë ma lërë këse sa, me 29 në ngushtë, së të timi 30. Dje. E ka në rësu një plakë 66 djeqarë. Indeks online e keni këtu, lajme dhe më thonë është prej
kësaj për këti burimi. A për diri pëse? Të shku në gjami? A për e bërë mende se të shku në gjami e ka në rëstu dikon? A ka ndodhë në e herë që njëri të shku të falë? Ka bo krim të falë. Edhe për i dalë i rejnë ka dalë se ti e kriminal, po shku shku falë edhe të rëstu në që ne. E ka në rëstu e për këtë. Ngone pra. Edhe ju larkë, që tute ne, Prizren. Një nxalje e pa zakont në Prizren është bërë publike nga policia e këti qyteti. Një person i moshuar i datë lindjes 1925 me inicialet GR është arrestuar për shkak të abuzimit me 3 vajzat të njitura në 16 vjeç. Prodhimi komunizmit. Në një komunikat për media, policia thekson se gjatë arrestimit janë gjetur mjaft materiale me të cilat ai ka abuzuar. Gjallët e 6 vjeçari dyshohet se për një kohë të gjatë kishte abuzuar, e si provë materiale janë sekuestruar filma pornografik që ai kishte përdorur me fëmijët. Mësohet se e kaluar plakun është e mbushur me incidente të kësaj natyre, ndërsa hetimet po vazhdojnë për rastin. I arrestuari po mbahet në qendrën e paraburimit. 66 vjeç. Dhe sa e tullet, një patë e vetë tjetë u kajtë ti pësaj, shiko po u kam ri. Nëse e marrë me shikojmë këtë 66 vjeqarën, e shojmë se këj është gatu në furat e komunizmit. Këj nuk ka dalë pijamis, mi botë që të gjana. Jo, jo. Këj nuk u konë pëse i kam su shumë feja ti, i kam tazu tepër, për Allah në gjemë shumë për pejgamberi në Israëm dhe ka dalë qita. Jo, jo. Që kjo është aja shakitutin i neve, që kjo është aja shakofrikohim i neve, që kjo është aja shakoj i kundrushtojmë në politikanët, tonë cilëve ja u kemi dhonë votën edhe mytën i përta. Ma ne nga qonë, e nga tregujmë neve se droga, parandaljani tri nga droga, trafikimi, kur ta dim neve shka. Policia u vjen droga, kush se zuni? Nuk u zonë kur kush. Që të në Prizren u vjedhe droga, u vjedhe në armë dhe dukate shkapat të kajtë në polici. A, përpërria, ku? Kërkush nuk e zoni? Kërkush nuk e zoni dhe i stash? Pra daj të shumëfim se, që apë kërkojmë njene? Po jo, ku mu bo njerëzit të edukum që e luftojmë andë i krimi? E u kito njegu. U kito njegu. Ata kërkojnë ljubin njegu. Ata dojnë që shtohë. Që shtu dojnë ata, bëjnë shka dojnë edhe për kusht nuk i zhe. E për ato, Prizren në shkyrast. Hiq ma larkë. Gjallët e 6 vjeqë. Allah e maroft. Ti ditë male. Nëse ta këshidoj një vajzë kër esë në rrumë, mi thonë se këshysh kështi e vesh, a e të flishtina i bënë. Me që ka maru Allah gjendë e shanë. Bon, që di, ka qeni njohër për kësi incidente, edhe Allah i lirë. Po po, me qëto ligje, me këta gjykatësa që i kemë neve, jo aji, po mëtë sa të mundë se prapë kime qenë rrugë. Bërë qëka dush, se prapë kime qenë i lirë. Kështu pëndojnë ata, edhe kështu pëndohë të këneve stash. Por, kanë harrua ta njësëmë. A qëka Allah për gjendë në shanë mu, na kujton neve. E neve për jo kujtojmë atyre. Zbesoj që e dëgjojmë, nuk besoj që e dëgjojmë. Sa ta për fjarës Allah Gjendeshanu mu, ikim, si si shejtoni që ikim për fjarës Allah Gjendeshanu mu. Njetë, pra to më zdyshani. Ikim njetë për fjarës Allah Gjendeshanu mu. Kërë dëgjojmë mundohën t'i mshirin veshtë. Andaj edhe, neve për jo lezojmë. Se si dhjetë këtu ka tri e sen, ymrit nuk i dhjetë, së tjetë që të në gjami, së provën Allah gjithë e shanë më konë nesër, në i kretarë, në i ministrë, në i diçka. Kur më stu ju? Kur më stu ju? Se pëllot jëmë ba, e vetu i pa, ku jëmë konë ata? Më s'kam pas në i, e t'kallumë me ku e ditë qka, babu në kretarë, jo, jo, asë njën e për qëtyre që janë tash, asë njën se gjënë që u konë në i babi tyne, i ma, jënë konë. Por, dhe ta dim, dhe ta kanë parasysh që ta gjithmonë,
Thot Allah Gjelle Shalu, wa emma men utje kitabe u bishimali, vërsa ati që i jipët libra nga e majta, feja kullu ja dhe i tenilem u të kitabje. A njerë për musë për mësë një gjithan libri. E njerë i të momenti kër i jipët libri nga e majta, dhe të ta e shkatru. E për thot, ja dhe i tenilem u të kitabje. A si për mësë një gjithan kë libër. Po jo me kash. Valem edri ma hisabje. E mësa kësha ditë shka në shtë hesabët shka i kam. Lëgaritë. Logarit që kemi pas? Logarit që kemi pas? Me 29 gusht, dhe viti 2011, ka votu kundër mësim besimit. Që logarit jetë? Që ba nga është një ti që është? E dit që kimi ti nga të vot, ja lejtë e haka dhe ti lëkati je. Asi kusht ti shkore kalume që kja. Je jo? Nuk është e kalume kja. Ma agna anni ma lija. Pra to që aftë më bajnë, sen s'pi u vynë. Nuk po mbojnë punë pasurinja jeme, kur gjo? E para Allah Gjendeshanu, pasurin e botës pi pas miljarda, zblejnë asë gjanë. Një sezde, ti bish Allah Gjendeshanu, e në mëmjë sa mi pas miljardat e botës. Për jo me kaqë, pra to që kanë gajtë, se gjithë në që e bërnë ata që kundërshtojnë, e kanë për këto, për dinarin. Ma ne po thëtë, Hele ka anëni sultanje, më shkatroj mu pozita, karita. Sa prej ty në Allah është në shami ka shkatruar këtë bot para ahiretit, flot. Por është ka dafisët? Ju thështë aty në popullit vetë mi. A cova. Më bot tash vetë si mitë. Su për gjojnë që tash. Po ikë anë e anë. Por është më bareti. Ku është zenë në abidin. Kërë në firaunat. Kretë ditë gjykimit këtë fjallë e thëjnë, hele ka angin sultani e më shkatërëj mu posti, pozita më shkatërëj. Kjo është ku përjetojmë njëve sëtë. Prandaj edhe njëve, si popull duhet të vetë jesogi. Dhe t'i hapim sytë, për tarën, se shëshurë zotit, edhe pësar është demokracie, demokracie që përjetojmë, për filen 4 vjetë, ka njëhe për avini, ka tira, edhe ata. Për në vinë katera. Edhe hishë më lërë para një vitin. Në erë njërë katera. Dhe sa slejke, aman, ju votat, une juve, me njërë, aman, votat, veç votat. Erë. Kjo është ka, kanë premtu vetë, kriministri i Kosovës, vetë në tha o gjallarëve me një darë, para zxedjeve, o gjallarëve të Prizrenit, kjo punë është e kryme. Kjo ka marë fund. Kurse dje, me sa ftyr njeri, me sa ftyr njeri mundët t'i thët dikuj, jo një njerit, me djetra njerëzve. Ma ne e këmë me mërandu mi kuptimi që o bëmë me miftin e Kosovës, aje ka në shkruve, vetë. Ku jenë ato fjallë? Ku i kja ta deputet? Që qonë kunder? Tja ta du t'mi kapë. Qysh dush, kapi, a përveshja për shka, edhe ti dush, vëto, për tarmën, e fmive tarmën. Për jo, për i thëjë kësaj politikë, se politikë në Republikë ka treshtë dhe të bërë shkatuash. Ka dhe dika tjera cilat njerëzit i bojnë tjesin lartë gjamis, koha nuk ka përëmton për shkurë për mëndën ato, gjithë bon duke i kritikuar tjertë. Pra, a i në gjamija? Jo, të shkoj kërme. Ky në gjamija? Jo, jo, më në kur nuk shkoj. Ma me tjetra është në bën njerëzit më stafrohen, është e ljupin frytin me njëherë. Si ta farë në mozit, do një pas e vokët për mi krytë. Me njëherë. Kresë dhe qatin e jetë, ku qëtë të shpija, do me pa për shpija, nuk ka mush. Thuj se Allah që në shumë me njëherë, ka garantue, insani kështu e batë, ngutësin e tina, do të qonat mi pavit njëherë, edhe kërëpën, falë në mësë, e shë këshu në gjatë, marë, në s'paska ku gjatët. E jem të qatë një vjetë, dy, vëllo, ku gjatë së ka shtuve, do mi pavit njëherë. Edhe së fundit është gjunahet. Kjo është me madhja, gjunahet nuk e lanë njëmi më afru, shpisa Allah dhe Gjendeshanu mu, e kërëja bashkojmë gjunahet edhe shejtanu, që e bom punën e vetë, atëherë bom të edhe ma,
edhe më e fortë. E shejtani, si thot pejgamberi alayhi salatu vesselam, çarpollon trupin e njerit sikur se xhapon e për venat e njerit. فارتقي في الخير وارقى أفقا إنها العلياء تبغي مسلما أنت عنوان لأمجاد الأولى.